bully, për qafoj, një puthi më tha, që e tha, bro, më stonin që unë e kretë sene t'i bëj Allah. Ajmi me mi bëmu Allah. Shkohet e gjela, e dhash një puthje, edhe më falemendëru, që deri sot, së më kalon kur. Së më kalon kur edhe valla e du. Ta shdalimi bardhe, ta dhemi gjela. Bardhe, me më bërafsh, haje taj që unë t'i bëj Allah. Gjela, asë një fjallë, lotët i dollën, unë e shkova, a nëj mas, edhe mu lotët. Dalimi. Edhe unë e me fjallë se, normal që ja o dhe ato fjallë, veç me pasë që që reagon bardhe. Dalim të matën, dytë. Edhe mu vëmë pëska thonë ti, që më the që, më pusë të thonë se zdu të kema si, zdu të omë shëqërim më ty e ne këte. Jo, të ty u konë në esen tjetë. Fjallë, të ty në konë fjallë tjera. Të kuptova, po flasje. Aso së të folë aty, të eshtë kam putë, anë e këte, më rëte kemi qenë tapë, hamo, ja ku jemi të tre. Ishim tapë, unë, ti, Gjelo dhe aji, ku shkoj vodhë ke banjë unë, apo ti, apo Gjelo, apo aji. Aji, nuk vodha unë, ose edhe pse jam më i vogël se ju, prapë e majta. Pijen, a ishte këshu më gjelë. Jo, Maria ka në zhau të kanë. Kur nuk bënë e qestë, edhe unë me gjelën, pyte si i pija gotët me fund, a ishte këshu gjelë. Të dy, edhe prapë nuk bënë i qestë të vla, veç kërë kam një që. Se këto thonin që gëzimi për shemull, me i gotë dehet. Unë zdehem se unë e di vetën time. Unë po thash nuk del nga vetja, nuk del. Se di vetën time. Ato trauma që kam unë jetë, o ka drisë, unë si kam thënë këto. Si ka asë një nga ju. Mund t'i ketë paka shumë në një, po, se sa kam unë trauma, si ka asë një. Po si them, pse se s'du t'bëj viktimizimin. Këto. Aji, pikolla. Po ti sa e dhe ati t'katër? Qëka? Ja, një. Qënë? Po ti gjithë? 14, shuaj po ato të fundë i qash. 400. Jo, be 14, fa 400. Që dhe thot 14? 20 euro. 20. 20. Ja, dhe unë e kisha të vogla. 20, 20, 60, 80. Po mërë gjëna e thash nani që. Më në kështë organizu njërin me alë më mi prunë që të më më jalanë, së ta kam probleme familjarë në. Dhe mështini që në abuë. Kështë e thishë t'i kanë në mësit. Edhe i kishë me alë vedaute që të ditë. Ja. Me nga praj flau këta të dishka. Dishka kishë me më prunë. A thashtë i thonë vedaute t'be, me tani ku dalë t'i jam. Ka borë këthi hini. Lapat i kishë pas fejk flau këtë. A sa dullëm na i hekëm flau këtë, a s'di avë si bani. Bashki për atëm. Me pa bëzën a kjo vetë, që ku kam rrinje.